Ndërkohë, kryeministri holandez Mark Rutte vizitoi mbrëmjen e dieshme Izraelin ku takua me kryeministrin Benjamin Netanyahu. Ti ka qenë një mik i jashtëzakonshëm i Izraelit, ju drejtua Netanyahu Rutte, ndërsa shtoi se ne jemi në një betejë të qytetërimit kundër barbarizmit. Hamasi është ISIS dhe ashtu si bota u bashkua për të poshtur ISIS, bota duhet të bashkohet kundër Hamasit, të bashkohet me Izraelin për të mundur ata. E di që e kuptoni se kjo është një betejë njerëzimit kundër barbarisë që është egërsie pa imagjinë. Kam kaluar luftra, kam parë gjëra të tmerrshme. Unë kur nuk kam parë gjëra më të tmerrshme se këto që ndodhen tashmë. Kjo është një betejë e qytetërimit tonë të përbashkët, tha kryeministri Benjamin Netanyahu. Ndërsa kryeministri holandez Mark Rutte shprehu ngushtimet për jetët e humbura nga sulmi barbar i Hamasit dhe ofroi mbështetjen e vendit të tij për Izraelin. Respekti im për atë që ekipi juaj po bën në përpjekje për të rivendosur sigurinë e Izraelit. 1400 qytetarë kanë vdekur nga ky sulm dhe është e tmerrshme. Ne jemi me ju dhe do të diskutojmë se si të ecim mirë përpara. Ushtria izraelite ndërkohë njoftoi të hënën se forcat e saj toksore kanë kryer një numër të kufizuar bastisjesh në rripin e Gazës gjatë natës, ndërkohë që kanë vazhduar sulmet ajrore. Po ashtu, Izraeli konfirmoi se 222 persona janë rrëmbyer nga Hamasi gjatë sulmit të 7 tetorit.